Surja Et-Tekathur, e zbritur në Mekë, Ajete 8. بسم الله الرحمن الرحيم. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirëbërësit. ألهاكم التكاثر. Juve ju preokupoi përpjekja për shumimin e pasurisë të fëmijëve të pozitës. حتى زرتم المقابر. Derisa të mos i vizitoni varrezat. كلا سوف تعلمون. Jo, nuk është ashtu, gjithsesi këtë do ta kuptoni më vonë. ثم كلا سوف تعلمون. Përsëri jo, jeni gabim, më vonë do ta kuptoni. كلا لو تعلمون علم اليقين. Jo, pse sikur ta dinit me një dije të sigurt, لترون الجحيم. Ju patjetër do ta shihni xhehenemin. ثم لترونها عين اليقين. Madje, ata do ta shihni të bindur plotësisht. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Pastaj, në atë ditë do të pyeteni për të mirat.